shkuar i ka ndërguar një mesazh mes kanale diplomatike jordaneze, i ka ndërguar një mesazh Teheranit, ku i ka thënë qartë që nëse Irani hyn në luftë drejt për drejt me Izraelin, regjimi iranian do shkatërrohet, sepse Shtetet Bashkuara është e forcuar, si thuash, për të mbrojtur me çdo kusht Izraelin. Dhe një luftë kundër Izraelit do thotë një luftë kundër Shtetit të Bashkuar. Dhe Irani nuk e ka fuqinë ta bëjë një luftë të tillë. Dhe 20 vite të fundit, 21 vite të fundit, që nga sulmi amerikan ndaj Saddam Husseinit në 2003, Irani ka krijuar një sistem të jashtëzakonshëm grupesh të tërthorta dhe në një farë mënyrë ka, le themi, në thojza ka pushtuar Sirin, Irakun, Libanin dhe Jemenin. Dhe janë të gjitha këto grupe që i ka organizuar njëkohësisht në muajt e fundit, të cilat qëllimin e cilave është të godasin Izraelin dhe në një farë mënyrë, le themi, ta mbysin Izraelin në një farë mënyrë. Por nuk mendoj që Irani ka fuqinë, nuk ka as dëshirën për të bërë një luftë drejt për drejt me Izraelin, sepse mundësia që Irani të mbijetojë një luftë drejt për drejt me Izraelin dhe me Shtetet Bashkuara është thuajse zero. Pra e ka pamundur ta fitojë një luftë tillë. Kështu që mund të vazhdojmë me këtë. Vetëm ushtarakisht apo edhe nga ana strategjike pikpamjes për ta menduar më qartë aksionin. Shko, Izraeli në sidomos ditë të fundit ka treguar një nivel shërbime inteligjente të jashtëzakonshme. Zhvrar kreu politik i Hamasit, një ditë para tij u vra numri 2 i Hezbollahut, sot para 2-3 orësh kanë konfirmuar që muajin e kaluar kanë vrar njeriun që organizoi sulmin e Hamasit në 7 tetor, që ishte një person që Izraeli kishte 25 vjet që kërkonte dhe e ka vrarë në një sulm muajin e kaluar. Tregon që kapacitetet e tyre të shërbimit inteligjent janë arritur në mënyrë të jashtëzakonshme dhe pas sulmit që Irani bëri ndaj Izraelit muajin e kaluar dhe përgjigjja izraelite ishte shumë e sofistikuar, ishte një përgjigje ndaj një goditje ndaj një baterie antiaerore iraniane afër qytetit të Esfahanit, ku vetë Irani nuk arriti dot të kapte raketën izraelite. Pra, të gjitha këto, le të themi, shenja, të gjitha këto aksionet e Izraelit tregojnë që Irani nuk e ka fuqi për të përballuar ushtarakisht një sulm ose një luftë drejt për drejt me Izraelin dhe me Shtetet e Bashkuara. Pra, niveli i kapaciteteve ushtarake të Izraelit dhe Shtetit të Bashkuar është jashtëzakonisht shumë i lartë se sa ai që ka Irani dhe vetëm mënyrë që Irani ka të bëjë luftë është në këtë mënyrë siç po e bën tani, në mënyrë të tërthort me grupeve Hezbollahu, Hamasi, Huthi në Jemen, grupet në Siri që godasin, le të themi, në mënyrë sporadike Izraelin, e vendosin në vështirësi Izraelin, por nuk kanë qëllim ta mundin. Pra nuk e mundin dot asnjë prej këtyre grupeve, nuk e mund dot ose nuk e shkatron dot Izraelin, po mund ta vendosin në vështirësi. Pra ky është qëllimi i Iranit për ta vendosur në vështirësi sa më të madhe Izraelin, gjë që duhet thënë se e ka vendosur deri diku në vështirësi, por mënyra si Izraeli po përgjigjet tregon që nuk është kaq e lehtë si thosh të përballesh me Izraelin. Tha shërbimet e tyre inteligjente, fakti që kanë vrarë në këtë nivel, që deri para pak kohësh ishte i paimagjinueshme të godisin në këtë nivel në këtë mënyrë, tregon që aftësitë e tyre thash inteligjente janë gjatë lartë në këtë rast. Tërheqjen apo distancimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëpërmjet deklaratës së Antony Blinken që nuk kishin ndjenin në lidhje me këtë sulm apo këtë parapërgatitje për këtë aksion për të ekzekutuar liderin politik të Hamasit, çfarë tregon? Shkon, zakonisht në goditjet e tilla nuk informon Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara informojnë nga Izraeli në raste të tjera. Në 2007 është goditur, ka pasur një projekt bërthamor të Siria, që është ka qenë pak i njohur në media, por Izraeli ka goditur në 2007. Dhe në atë rast është bërë i njohur Shtetet e Bashkuara pas së goditej, por në raste të tilla ku goditen individ të caktuar, i merr përsipër vetë Izraeli dhe nuk ka nevojë të informojë Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara thjesht në këtë rast dhanë një deklaratë normale që duhet dhënë në raste të tilla, nuk kanë asnjë përgjegjësi del për të çfarë bën Izraeli në teren. Por nga ana tjetër, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin menjëherë pas sulmit që vrau Ismail Hanien, ishte shumë i qartë që Shtetet e Bashkuara do mbrojnë me çdo kusht dhe në çdo mënyrë të mundur Izraelin, siç kanë bërë në raste të tjera. Pra, nuk morën asnjë përgjegjësi për atë që bën Izraeli në teren, por nga ana tjetër treguan gatishmërinë e tyre të plot për të ndihmuar Izraelin, gjë që shëbën si një lloj paralajmërimi. Pra, a kemi mund të themi një front të tretë lufte duke marrë parasysh Ukrainën që ka 2 vite gjysmë në sundimin apo në agresionin rus, kemi sulmet në Gaza ku kemi mund të themi një numër të konsiderueshëm edhe të viktimave dhe që aksioni ushtarak vazhdon. Është ky një front i tretë, po mendohet se mund të jetë apo mund të zgjerohet? Ky është një zgjerim i frontit të Gazës, sepse Gaza, Hamasi duhet thënë, kapacitetet e tyre ushtarake janë jashtëzakonisht të dëmtuara tashmë dhe ky është një zgjerim i frontit të Gazës dhe është praktikisht kemi një luftë të tërthort mes Iranit dhe Izraelit. Pra Irani ka aktivizuar gjithë grupet që kanë në rajon për të ngacmuar dhe për të sulmuar Izraelin dhe për t'ia bërë, themi, të vështirë jetën Izraelit në këtë rast. Ky është qëllimi kryesor dhe ndodhemi në një luftë, le të themi, të tërthort, një luftë hibride. Dhe thashë më parë që nuk besoj se kjo do të shkojë në një luftë më të madhe se kaj, sepse asnjëherë palëve nuk ka
nuk ka interes, nuk ka interes Irani radhë parë, po dhe Izraeli duket se është stepur nga ideja për të sulmuar drejt për drejt Hezbollahun me trupa toksore, sepse shumë analiza po dhe nga Shtetet Bashkuara i tha që kosto njerëzore nga ushtarët izraelitë do ishte shumë e madhe. Në krahasim për shumë luftën në Gaza, Izraeli priste një numër shumë të madh ushtarësh izraelitë të vrarë, gjë që nuk rezultoi e tillë. Deri tani mos gabojmë vrarë 300 ushtarë izraelitë në luftën në Gaza, dhe prisin disa mira të